Duke patur... Iranianët një sekund, se mos më ikë ka shpejt nga iranianët i një dhe tentativat e tyre në Shqipëri një, ku folëm bashk, më the që ke djeni edhe për babare shatin, i cili operua në shëdhe dhe bashkuara, si disa pas informacionit, po, që t'i lem. Që partnerët këmgullën që mos të operojë në Iran dhe sikur se doli dhe në program që kemi bërë këtu, ishte e krembardha e diaspora që financuan për ta operuar atë në Shtetet Bashkuara. Një sulm tjetër për Babamondin. Kemi mbi tre sulme të dështuara, të mbetur në tentativë në krypamje ligjore. Ju keni ndjekur kjo nga pikpamja e procedurale, e hetimeve. Po. Çfarë keni zbuluar që mund ta thoni? Dhe çfarë s'mund t'i thoni? Duhet të po, duhet të lidhim së bashku të cilat të tre sulmet, të cilat kanë dështuar ose më saktë janë prapsu nga autoritetet lizbatuese shqiptare dhe kanë ngelur në konceptin e tentativës, në konceptin juridik të tentativës, kanë qenë në vazhdon e armisisë që ka pasur shteti i Iranit ndaj Republikës Shqipërisë. Të gjitha këto veprimtari, të cilat janë ndjekur nga ana jon për sa i përket hetimit, kanë mundur të zbulojnë që shumë shtetas kanë patur marrëdhënie dhe lidhje me agjentura dhe me shërbime sekrete të këtij shteti. Ç'i bën me këta shtetas? Të vazhdojnë të tilem me kaq. Antiterrori përpara, ti themi gjëra tamam. Dhe për tani më jo më fal, të vazhdojmë me rezultate, të vazhdojmë me rezultate. Me që jemi në luftë, me që jemi në luftë si thot Sokoli, ti themi gjëra tamam. Jo, jo, s'është ashtu luftë si më. Jo, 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 jemi luftë. Një sekond, një sekond. Antiterrori përpara një jave ka referuar në prokurori disa shtetas për një sër veprash penale për t'i ndaluar urgjentisht. Të vazhdojmë me kronologjinë që të kuptojmë. Prokuroria nuk ka vepruar. Jo, të vazhdojmë me kronologjinë që të kuptojmë. Janë edhe shqiptarët që banojnë. Profesor, të vazhdojmë me teorinë sepse kemi avancim dhe kemi kategorizim të situatave. Në rast se nga vitet 2016 deri në vitin 2019 janë zbrapsur ca sulme të cilët në pikpamje ligjore quhen faktike dhe sulme fizike, po themi terroriste, ne shohim që pasi dështuan në këto sulme, të gjithë veprimtaria terroriste e grupit të Gardës Revolucionare ka arritur që të përshtatet duke bërë një sulm të mirëfill terrorist në formën kibernetike. Ne duhet të kuptojmë që sot që ne duhet ta cilësojmë dhe ta kategorizojmë këtë veprimtari e cila deri më sot është quajtur ndërhyrje, hakerim e tjera etj. Ky është një sulm i pastër terrorist. Në kuptim të aktit terrorist nga neni 230 i Kodit Penal, ju deri më tani nuk bëhet asgjë tjetër, vetëm paraqitet elementët objektiv, të anës objektive, të anës subjektive. Nuk ka lidhje dënimi. Dënimi krimit është me burgim jo më pak se 15 vjet. A do më thënë deri në po vepër konkrete? Jo më pak. Kemi vepër konkrete. Kemi një vepër të rënda penale. Tu të ndalojmë se kemi studiuar në gjithë këto ditë. Kemi një vepër konkrete në nenin 230 gërma M e nenin 230 ku flet pikërisht për këto dëme që janë shkaktuar sot. Prandaj, nëse do dëmet Po pikërisht pra. Po, jo për mjetet e përdorur. Profesor, akti terrorist të nënkupton kryerje veprave penale të mëposhtme me qëllim krijimin e panikut në popullat ose për detyruar politikën. Okej, se kemi rënë dakord në një gjë, sipas akteve ndërkombëtare. Ne nuk kemi vepër specifike për cyberterrorizëm. Është tjetër ajo dhe tjetër çfarë po ju flasun. Okej. Akti terrorist me zhvillimet e fundit dhe me paraqitjen në të gjithë marrëdhënien ndërkombëtare juridike përfshin edhe këtë pjesën e sulmit kibernetik. Dhe ju e dini shumë mirë, edhe për sa i përket konventave dhe përshtatjes së tyre me sulmet dhe me luftën kundër krimit kibernetik. Dhe në këtë formë, duke e përmbledhur, arrim në konkluzionin që të marrësh seriozisht dhe të eliminosh sa më shumë pasoje të mundshme, atëherë duhet bësh një kualifikim sa më të saktë për të përcaktuar se kush është vepra penale dhe më tej le të përcaktojmë pasaj dhe autorët e mundshëm të kryerjes veprës penale. E rëndësishme është për t'i dhënë rëndësi, për t'i dhënë siguri, për t'i dhënë seriozitet të gjithë hetimit, i cili duhet të jetë gjithë përfshirës dhe duhet të jetë shumë serios, se po të gjojë në shumë studio pëse nuk mblidhet këshilli sigurimit. Ure, duhet përcaktohet një rëndësia e hetimin, duhet përcaktohet mënyra se si dohetohet, vepra penale që dohetohet dhe pasaj le të dalim dhe të këshilli sigurimit. Duke patur në konsiderat gjithë të vendimtari
e cila është përkthyer në vepra penale të mbetura në tentativë dhe në fund me vepra penale tashmë të kryera si që sulmi kibernetik që ka sjell pasoja dhe panik, atëre ne duhet të përcaktojmë që organet lizbatuese duhet të jenë me të mirë përcaktuar në etiketat e tyre për të parandaluar një sulm të mëvonshëm ose për të minimizuar pasojat e këtij sulmi. Prokuror Shqip-Shqip, si ta kuptojmë? Se është Shqip-Shqip, si ta kuptojmë? Nuk kemi të bëjmë me ndërhyrje në rrjetin kompjuterik. Kemi të bëjmë me një akt të pastër terrorist. Dhe çfarë do kuptojmë këtu? Nga kualifikimi kuptojmë dhe rritjen e nivelit të përcaktimit të procedurës penale e cila do ndiqet në këtë rast. Do ndiqet nga prokuroria e Tiranës apo do ndiqet nga një prokurori speciale? Do ndiqet nga grup e hetimi i prokurorëve të në ndihmën e ekspertëve, sepse gjithnjë janë vepra blanket që kërkojnë patjetër ekspertin nga prapa dhe në këtë formë seriozitetin që ne duhet i japim të gjithë situatës ka të bëjë me mënyrën dhe cilësinë e hetimit. Patjetër nga një prokurori e posaçme. Jo prokuroria e Tiranës, sepse nuk kemi vepër në ndërhyrjes në rrjetin kompjuterik. Po nuk është vepër ndërhyrje në rrjetin kompjuterik. Tash mos tallim, mos themi, jo po kemi të bëjmë me kishpërdorim thirrjesh telefonike. Tash këtu kemi të bëjmë me nuk është ndërhyrje.